Raset e shtuar atë humbjeve të jetëve nga COVID-19 si dhe të qytetarve të infektuar për një shqetsim madhor. Kështu është shprehur sot presidenti Republikës i Lirë Meta përmes një postimi në rjetet sociale, teksa ka shprehur shqetsimin e thell për përshkallzimin e situatës e pandemis. Si pas të shtetit, kërkohet një organizimi fort që uje përgjigje të menjë heshme problemeve të shumëta dhe shpesh të dhimshme të qytetarve lidhur me COVID-19. Duke apeluar nda qeverisë që të bëjmë maksimumin e k përsyër financimet dhe mobilizimin e organizuar të të gjitha burimeve njërzore.